is what I keep you alive. Pure, mirë më njëse, mirë se erdhe në studio. Mirë se vëgjeta. Knaci që të kemi. Knaci, është e jam. Keni pas kogja më duke të sot borë atje, sepse vitin e kalum ju ka mungu dhe ka qenë kogja e përshtashme për kodrën e djelit, për qandrën atje me skiu apo jo? Po, dhe sa, dhe me thonë nga një vit me munges borë, në një vit me plot borë, është prit pozitivisht, si nga ne si grupë, si dhe nga çdo turist, çdo afarist, dhe çdo person që shijon natyrën, dimrin, borën dhe jetën për jesi. Po, sa e kanë shiju këtë vetë, fëtu e të pas parasysh që jemi në një ko pandemie, që ma mërmandja ka qenë ko gjaj vështirë edhe për juve, por edhe për njerë që dëshërojme i ka ju pushime dimrore. Po, do me thonë duke pas parasysh se vetë pregaditjet për sportet dimrore i plotësojnë masat anti-Covid, duke u nisur nga maska, nga dorzat, nga distancat në pista, mendoj se nuk ka qenë shumë problem sa i përket zhvillimit të sezonit. Sezoni ka qenë i kënaqësëm si për ne si turist, si për resortin si resort, nga që kemi edhe informatat direkt nga drejtoria. Gjithçka ka qenë pozitivisht, po tash ta paramendojmë sikur mos kishte qenë korona këtë vit, ndoshta ende kishte qenë edhe shumë më mirë, po. Po e shohim këtu një shteg skime, po. Në fakt teleferikët janë këta. Këtu është teleferiku më i ri. Është më i ri, jo. 6 ulësia, është fjala e fundit e teknologjisë. Është ndër të vetmit në rajon, do me thonë flasë, Maqedoni, Kosovë, Shqipëri, ndoshta edhe Greqi e Maltëzi, tash nuk krahasona me Banskën, mirë po, për rajonin tonë, për ne, si Shqiptarë, për gjithësi, është një mundësi dhe një teleferik, është shumë ultramodern. Qka e karakterizonë, qka është i rëndësishëm? Këtë teleferik e karakterizonë fakti se është pikëspari për 6 veta dhe ka kapacitet dikun të 2400 njerës në orë, që ti në gjithë lartë, dhe faktikisht e pastronë edhe atë rendin poshtë që ka bëha të kë skiliftat tjerë, karakterizon edhe në siguria dhe komoditeti që ka, duke marë parasysh është skilifti ri, si dhe fakti që ka pamje nga të dyanët, nga njëna anë shihet qyteti poshtë, nga anë tjetër shihen malet, bora, djeli dhe është fantazi. Nalt është një pamje shumë e bukur. Po. Shumë mirë, se kom shiju asë njëherë. Ju presim, sa më shpejt. Ndo njëherë në të tovë, dhe tash më kujtu që duna pa tjetër me pa dhe atë pjesë të bukur që e kemi, është shqiptare, si do të qoftë. Mirë, burem, po flasim pak për shtigjet, a ka shtigjet mjaftushëm të skimit në kodrën e djelit? Po, do me thënë shtigjet janë të panumër të themi kështu në kodrën e djelit, edhe në anën e Brezovicës, me qënëse është i njëti i teren. Nëse flasim për shtigjet të cilat mirëmbahen, të me thonë shtypen special për skijatorët, janë dikun bi 10-15 shtigje. Mirë po nëse flasim për zonën free ride, apo ajo që ka e karakterizon mësë shumë ti malin sharnë për gjithësi dhe kodrën e djelit, shtigjet janë palimit. Thjesht, ka të ndjehesh se ja vlen me shku, mundesh me ulishu, pa asë një pikë problemi. Mirë, sa janë përshtatshme, qoftë për fillestuarë, ose për ata që janë të mund profesionistë? Po, të të mire ka kodra e djelit krasim me shumë resorte në rajonin tonë, me qënë se ka shtigje nga më të letat dheri më të rëndat, dhe tjetër karakteristikë është se pëtë njëtë atë shtigje janë shumë lartë njëra tjetërës dhe nuk ndodhë që nga shtegu i rezikshëm me kalun shtegu në e me më pak rezik ku gjenden shumull fmi ose persona fillestar dhe të ndodhin aksidente ndryshme. Po, ju besoj që keni edhe antarë të tjerë që vinë kërkojnë dim të kjo, si dhe mos fillestarë, sa i kushton një vëmendje? Po, do me thënë, esenca e Kodra Free Riders grupin përgjithsi ka qenë informimi i organizimi, informimi i gjithë skijatorve, snowboarderve, apo turistve në përgjithsi. U fillu si një grupë, ne si shok, më herët kër organizoheshim për punë, do me thonë, për të shku, kush po në merë, kanë për marim. Mirë po, dita ditës duke u shtu, tash fatmirësisht kemi arrit në Facebook shifrën nbi 4.000 persona, në Instagram jemi nbi 2.000 persona, dhe japim shumë informata,
rreth pistave, rreth kohës, rreth kushteve, rreth çmimeve, gjana çka i din, mundohen në maksimum. Shumë mirë. Njerëzve që ka ju intereson, me ju sepse besoj që edhe dikur, me dhe ju keni pas nevojnë për informacionet të tila dhe tashme po ja u lecon jetën atyre që nuk din shumë dhe për ofertat atje. Po Free Riders, çka në kupton? Free Riders, si që të ka më herët, është... Jeni të lirë gjithandej. Po, gjithandej. Do me thonë, nuk kemi ndonjë pista për shtek të veçantë ku ne përmbahemi, kuna vinë momenti, andje lishohena. Ndash në resort, ndash kur ka bo shumë lishohemi edhe malë mbrim dherin qytet poshë, këtët mire kemi, jemi me fatë. Shumë mirë, qka ju pëlqenë ma te, për qka ju ka pa adrenalina? Ma shumë, të tëla, cëli lëshim? Tash nëse foli specifik për mua, për grupin ma konkretisht, po, në pëlqenë fakti kur është bora fresh, ose powder që shë i thujnë, është një ndjesi shumë e mirë, i vjen si me rishqit mjegullak shumë, me plët kuptimin e fjales. Mirë po nga përqen edhe momenti ja, si ta shumë fund të sezonës, kur nuk kemi nga kjo borë powder, borën përgjithsi është më e shtipur, më mësu gjana treja, trika, si pithojnë, edhe ka raste e mira e kësajo se edhe gjatë rishqitjes, kur shofim njërës që ka janë pak më në vështirësi, ndalemi, jos gjatim, krahun, në ndimojmë këshila, ashtu gjëra, ose largojmë pengesa nga... Këto janë gjëra që ka çdo turist realisht duhet t'i bëje, mirë po, ne si grupi kemi pak më me kujdes. Me nëse obligim dhe bëni ma me qef dhe kujdesin e ma shumë. Mirë, masi folim për turistët, qëfar turist zakonisht vinë nga cilat vende të Evropës, ma mërmendja, kemi turist shqiptar? Po, për turist shqiptar, juve vlezrit shqiptar nga Kosova i kemi në më një. Këto janë edhe statistikat të cilat i morëm edhe nga drejtori, momentali kundrës djelit Zotri Avziu. Kemi turistë nga Çekia, nga Hungaria, tash flasë më konkretisht për hotelin në kodrën e djelit. Nëse flasim për pjesën me freeride, me snowcats, që shkojnë anën pasme, kemi nga Gjermania, nga Holanda, nga Zvicra, nga Austria, njërës cilët kanë dëshirë të eksplorojnë teren e treja, dhe ajo është... Po sa jo frohet që ofta komodem, ose sa janë kushtet e reguluara me mjëprit edhe ma te për turist? Po, kushtet janë... Në s'po di kur gjë për këtë arsye, po të pësë nuk om qenë as njerë te kodra e gjilet, dhe nuk e di se qka me të vërtet mundet me ofru për një turist? Kushtet janë të miram për gjithësin, sa e përket akomodimit... është pak ngjeshur, dhe me thënë turistët duhet minimum një avë para të rezervojnë. Ka raste kur interesohen dhe në vjen keqë që prej të ejten premten dojnë me rezervu për qëtunën djelen, ajo është e pamunshme në pikun e sezonës. Hoteli ka qenë full kapacitet, ka punu, hotelet tjera janë full kapacitet. Rallë ndodhë që me gjithë ndaj vilë këshu sot për nesër, dhe ka nevoj për hotele të reja, për villa të reja, dhe pse jo edhe fshatrat që janë dërë kodrën e djelit, si që janë Liseci, Shqipkovica edhe Gajrja, që duhet të lishënë, si me thonë, shtëpit e tira. Êshtë e njëta si në Bansko, ku shkojnë turistët, nuk e gëzën gjithat vijën e partë. Gjithë shkojnë në fshatrat më të afrë dhe më pas transportohen me kombi, po interesant është fakti se atje s'ju prish punë, mirë po kur vim puna në resortet tona, ju duket pak si larkë. Kanë qef vinë parë, e po s'duhet, kur në banë s'ko nuk bojnë problem. Po, atërë edhe këtu s'duhet me qenë problem. Asë në Brezovicë, ose asë në këtë rast në kodrën e tjilit, ose në qandra tjera cëhimi që i kemi ku donë në Kosovë dhe jo vetëm Kosovë, për dhe përret. Mirë po, të regona, sa janë qytetarët atje të fshatrave, të gatë shumë me ndihmu, në mënyrë që me zhvillu edhe ma tepër turizmi në kodrën e djelit, i përmendë disa fshatra që mundur me ndëshu shtëpit e tyre, sa janë gatë shumë e bashkë punu? Sa janë gatë shumë, të regonë fakti se dheri tash nuk ka ndodhë një gjithë t'il, tash ajo është mirë të atyne, me atë ato i ndihmuin vetës fillimisht, më pas edhe turistve, turizmit edhe kodrës djelit. Mirë po sa i përket nga dishmëri si qytetar për të dhënë kontributin për kodrën e djelit, vlen të theksohet edhe lëvizja apo organizata Shpëto Kodrën e Djelit, e cila këto 3-4 vitet e fundit
kemi qenë shumë aktiv, ku kemi bërë kërkesa për mirëmbajtje, për që të punohet më shumë në kodrën e diellit, dhe si rezultati këtyre protestave dyvjeçare me rend të asfaltua rruga për në kodrën e diellit, fund e krye, u përshpejtua procedura e vendosjes dhe lëshimit së teleferikut me gjashtë ulse, dhe të përja them me bindje si kur mos kishtë qenë kjo lëvizje, që e ka pat edhe përkrahjen tonë si Kodra Freeriders edhe përkrahjen çdo qytetari, ne sot të pikpyetje a do t'i shifshim këto pamje mbas. Këto pamje shumë bukura. Me këtë gjashtë ulse. Shumë shtigja, kështu me bishë të pari mi papak. Tregoni shtigjet gjatësi të saj kanë. Janë shtigje me gjatësi mesatare. Kemi edhe të shkurta, mirë për shumicë janë me gjatësi mesatare. Shtegu më i lartë është ky që shohim këtu, e ka emrin Ceri Pashina. Ski lifti mbaron pak më të gjatë dhe për një skiator normal 15-20 minuta deri në gjysore shkon, domethënë, në zbritja të poshtë. Ndërsa për skiator më profesionist ndoshta edhe 10 minuta janë shumë. Po, në përgjithësi, është e mire, një e mire shtigjeve të mesme, me qënë se është lodhje. Dhe tash arrin shpejt posh, pushon, bën më shpesh gjiro, mirë po nuk lodhesh. Nërsa shtigjet e gjata janë edhe pak lodhshme. Mirë po, Kodra e Diellit e ka këtë se i ka të gjitha nivele. Po, dhe çdo kush e gjen veten. A ka njerëz që vinë aty kërkojnë ndihmë dhe tregojnë që ndoshta asnjëherë nuk e kanë pas qef lëshimin me ski, por tashmë janë bo dhe duvarën dhe ki ndoshta çdo javë se i takon kogja shpesh. Sepse është kogja ngjitse dhe interesante dhe lëshimi dhe ajo adrenalina që të kap. Ashtu është, kemi pat sidomos këtë vit se kemi qenë më aktiv edhe ne dhe shkaku i sezonit suksesshëm. Ka shumë persona cilët fillimisht nuk ja u merr mendja që munden më ngjit me ski ose me snowboard, mirë po ne edhe ofrojmë shërbime të ski apo snowboard instruksione, mësime dhe në fund ditës gjithë thonë që e s'ma ka marr mendja që une kom me u lishu edhe u rritet motivimi dhe sidomos këto vitet e fundit është bërë atrakcion i madh. Marë parasysh edhe kafene që kanë poshtë, se ka njerëz që vinë me familje, vetëm edhe për të shiju, mirë po, do të ishte edhe shumë ma atraktive. Nga këtu publikisht bëjmë kërkes të organet kompetente, falenderojmë për punën e sukseshme që kanë bërë këtë sezon. Sidomos, se në prejnë kohën e pas luftës nuk ka patur ndë një sezon më të sukseshme se ky, që të se ka më herët, zëtëri Avziuna dhe statistika, dikun të 20% rritje, edhe pse me çmimin e ullur të biletave. Mirë po, ato janë të vetëdijshëm se të tovarët, turistët dhe gjithë skiatorët Kodrës Diellit presin spaku këtë vit ose vitin tjetër fillimin e punimeve për teleferikun i cili qon nga qyteti në Kodrën e Diellit. Shumë mirë. Afat prej 15 minutave, mirë po fatkeqësisht prej pas luftës është në defekt. Ai nuk ja vlen edhe tri parohet. Apo me vendos një tri, a duhet një i ri? Fjalë të tilla që përfiton. Duhet një i ri, po ajo është momentalisht kërkesa e lëvizjes, do me thonë, Shpëto Kodrën e Diellit, Shpëto Kodrën, bashkë me Kodra Freeriders, bashkë me çdo qytetar, kërkesa e vetme, kryesore është ndërtimi i teleferikut, është investim gojaj, matë, ndikun bi 10 milion euro, mirë po ato nuk janë të holla të cilat nuk mund t'i sigurojë shteti, apo kompania që menagjon tash me Kodrën e Diellit. Ka ndonjë premtim që do të realizohet kjo? Premtimet apo planet e afërta nga drejtoria që kemi kanë të bëjnë me riparimin e skiliftit më të madh që përmenda Ceri Pashina, i cili për shkak të një defekti këtë sezon nuk ka punu i vetmi, dhe do të riparohet. Premtime tjera, vendosje banjove publike, infrastrukturë, mirë po, mirë po, të tovarët, si të sheka dhe gjdo skiator, gjdo turist, e ka vëmendjen dhe piksinimin tek teleferiku kryesor, i cili, se gjdo qytetar, minimum hargjon 10 euro
ta shtim pak statistika shkurtimisht, 10 euro benzin, si me thonë, prej qyteti dhe shkon veti 4, ndërsa nëse regulohet teleferiku dhe një qytetar për atë do të paguaj 2,5 ose 3 euro ta marim në çmim, që do t'i konvenoj të çdo kujt, dhe nëse 4 veta nisin mat, ajo shumë e 10 euro s'te kalon. Pse ato parat përfundin në pompat e benzinës, të pat përfundin në direkt në resortin, në kodrën e djelit. Pastaj edhe tërheq ma shumë vizitor, automatikisht, nga vendet tira. Ne kemi një thënje, nuk do më ndohesh e dyherë për me shku në kodrën e djelit nëse është teleferiku. A shkojmë, shkojmë. Urojmë të bëtë së shpeti dhe ajo. Mirë, ka qenë sezoni ma i sukseshëm dhe po prit një viti ashtë me qenë akoma ma i sukseshëm? Po, shpresim që ki momentum i punës që ka fillu në kodrën e djelit, mos ndalet me mbarimin e sezonës, presim që dhe jemi të gatshëm edhe si grup, edhe si organizat që gjatë verës të ndihmojmë në pastrimin, mirëmbajtjen, meqense pas çdo sezoni ka gjëra aty që duhet të vinë në vend të vet, dhe presim që në mot të jemi edhe ne edhe drejtoria më aktiv dhe sidomos të regulohet ski lifti i cili momentalisht është në defekt. Para mendoj, mos me pas bosh të vitin e kalum. Shpresim që... Mos të mshoj. A është dëshpërim kjo për juve? Realisht është, me gjënëse 8-9 muaj pritje, për me ra borë dhe kur s'bije, është problem. është një si kurse për neve që e dojmë djeli, mos me nëndze djeli, po. Kur shkojmë në det, ose... A është tu Shumë, shumë e keqe. Mirë, këtu e kemi një të mirë, se kemi edhe djelin edhe borën. Mirë, e kam këto një gohë që e më shefi, zakonisht edhe me vendosi, të përën shumë bukur. A në telefon me vendosi? Keni baja ki, kështu që ka për krejt. Telefon, në snowboard, në ski. Do të të mundet gjitha ndej me u vendosi, dhe më po vendosi këto, edhe ndoshta sare shok kështu, më bjen mend që duna mi ashtu në një plus aktivitetit tim jetësor me shku në kodrën e djelë dhe më provu me ulshu edhe atje. Kom provu edhe më Brezovic, që nuk jenë shumë gjallë njën atjetërës. Kam një shumë burem që ishë në studio, këto ma i ca ma e me njënër mu. Keni për stafin, keni disa numra, disa njëra, dhe besoj që... Zezën e kësha mara, ose a bën dyat. A i gari, ndojnë këto kolegët sa jemi në studio në 2, 3, 4, 5, 6. Jo, jo, që ka nevoj, sielim tjera, pa problem. Hajde, që kemi me ndoha këtu që mës me lona asë një desh këtu në studio. Jo, duke se unë një maj që kom u desh në fund. Te kodra e djelit është ko gjallë zetë, se mundeni me skju edhe me majica. Me majica, po. Jo, rastisht i kemi nëzirë. Për motë, fillim sezonës kemi me patë duksa. Fillimi është më iftoft, fundi është gogjajnëzë. Mirë, logo po duket shumë e bukur. Faleminderit, logon e kam dizajnuar unë vetë, meqense njëkohësisht jam edhe dizajner grafik dhe nuk e dita, po shfrytëzojm çdo resurs, mendoj çdo pjesëtari, çdo qytetar, mendoj se përkrahje kemi jo vetëm nga pjesëtarët e grupit, por edhe nga çdo qytetar, çdo kush në mënyrën e vet. Për shembull, këto majicat sot i keni nga fast food i njohshëm Tetov Tuci, që çdo student i Kosovës që studion atje, besoj e ka provu edhe e din se për çka po flas. Po. Ajo është e mira se çdo njeri që ja don të mirën kundrës djellit, të mirën njerëzit llokut në përgjithësi, është pjesëtari i Kondra Freeriders. Faleminderit shumë edhe njëherë burim dhe urojmë të keni sa më shumë përkraje, sa më shumë e dash vendin tonë, në mënyrë që me kontribu në zhvillimin e turizmit. Faleminderit shumë. Qoftë në kodrën e djelit, në Brezovic, kemi dhe vendet të tjera këtu në Kosovë, që mundem me skiu dhe më bo një vend takim i gjithë qytetarëve të tjerë të rajonit që pëlqejnë skimin. Faleminderit. Por fillimisht bora në duhet. Po, ashtu është. Shumë faleminderit edhe njëherë burim.